Deputetët në Komisionin për Financa dhe Buxhet sot diskutuan për projekt buxhetin e vitit 2017. Diskutimi kaloi me replika dhe kundër replika ndërmjet partive shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Partia Demokratike Shqiptare. Për Bashkimin Demokratik për Integrim, ky projekt buxhet është i pranueshëm sepse siç thon, në mënyrë të barabartë i përfaqëson kërkesat e të gjitha qytetarëve në vend, pa dallim të përkatësisë së tyre etnike. Grupi parlamentar i Bashkimit Demokratik do ta mbështesë ashtu siç kemi bërë edhe vite të tjera për faktin se ky buxhet edhe si buxhetet paraprake buron nga marrëveshjet politike të partnerëve të koalicionit qeveritar. Dhe edhe në këtë propozim buxhet janë të përfshirë gjitha projektet të cilët janë pjesë e programës qeveritare e asaj programe e cila është hartu në vitin 2014 dhe që buron nga vota e lirë e qytetarëve të këtij vendi. Por nga Partia Demokratike Shqiptare nuk mendojnë kështu. Për ta, ky buxhet është i papranueshëm dhe paraqet projekt politik të partnerëve qeveritar. Disa pika përputhemi. Ajo pika është se buxheti megjithatë është projekt politik. Projekt politik me të cilën partnerët që bërin në qeveri i projektojnë idejët dhe qëllime se çka kanë ndërmend dhe si ti menaxhojnë paret e qytetarëve që i mbledhin institucionet shtetërore në forma të ndryshme. Për ndryshe, buxheti i ri peshon 3.3 miliard euro, me rritje të projektuar ekonomike prej 3%. Për të, në Komisionin për Financa dhe Buxhet, sipas rregullores së punës, do të diskutohet 10 ditë para se ai të kalojë në seancë plenare.